E vërteta e ardhjes së Enver Hoxhës e pushtet. Si arriti një ish mësues franceze të bëhej njeriu më i fuqishëm në historinë e Shqipërisë? A ishte gjithçka rezultat i trimërisë në luftën e dytë botërore? Apo pas ngritjes së tij fshiheshin alianca sekrete, luftë për pushtet dhe eliminimi i çdo rivali? Për dekada, shqiptarëve ju tregua vetëm një version i historisë. Por dokumentet historike dhe studimet e mëvonshme tregojnë një histori shumë më të ndërlikuar. Formimi i Partisë Komuniste në vitin 1941, mbështetja e lëvizjes partizane, lufta kundër pushtuesve, rivaliteti me grupet nacionaliste dhe konsolidimi i pushtetit pas çlirimit. Në këtë video do të zbulojmë hap pas hapi se si Enver Hoxha u ngjit në krye të shtetit shqiptar, cilët ishin njerëzit që e ndihmuan, cilët kundërshtar u larguan nga skena politike, dhe pse ardhja e tij në pushtet mbetet një nga temat më të debatueshme të historisë shqiptare. Qëndroni deri në fund, sepse disa nga faktet që do të dëgjoni sfidojnë versionet që shumë prej nesh kemi mësuar për vite me radhë. Enver Hoxha dh rruga e të drejtë pushtetit. A nga një mësues i rretëka krijimi i Partisë Komuniste Shqiptare. Në historinë e Shqipërisë ka pak figura që kanë shkaktuar kaq shumë debate sa Enver Hoxha. Për disa ai ishte udhëheqësi që drejtoi vendin pas luftës së dytë botërore dhe që ndërtoi një shtet të pavarur nga fuqitë e huaja. Për të tjerë ai ishte diktatori që vendosi një nga regjimet më të ashpra komuniste në Europë. Por përpara se të bëhej njeriu që do të sundonte Shqipërinë për më shumë se 4 dekada, ai ishte një figurë relativisht e panjohur në politikën shqiptare. Rruga e tij drejt pushtetit nuk filloi me një front të trashëguar, as me një ushtri të madhe apo me një familje të fuqishme politike. Ajo u ndërtua në një periudhë të jashtëzakonshme historike, ku Shqipëria po kalonte një nga momentet më të vështira të ekzistencës së saj. Pushtime të huaja, varfëri, përplasje politike dhe një luftë botërore që do të ndryshonte fatin e gjithë Europës. Por si arriti një njeri që në fillim të viteve 40 nuk ishte ndër figurat kryesore të vendit, të bëhej lideri i një lëvizje që do të merrte pushtetin? Për ta kuptuar këtë, duhet të kthehemi disa vite më herët. Shqipëria para ngjitjes së Enver Hoxhës. Në vitet 1920 dhe 1930, Shqipëria ishte një vend i varfër dhe me institucione të dobëta. Pas shpalljes së pavarësisë në vitin 1912, vendi kishte kaluar periudha të trazuara politike. Mungesa e zhvillimit ekonomik, analfabetizmi i lartë dhe ndikimet e fuqive të huaja e bënin shtetin shqiptar të brisht. Në vitin 1928, Ahmet Zogu shpalli monarkinë dhe u bë mbreti zog i regjimit i tij, solli disa reforma administrative dhe përpjekje për modernizim, por njëkohësisht u kritikua për përqendrimin e pushtetit dhe varësinë ekonomike nga Italia. Italia fashiste e Benito Mussolinit kishte ambicie të mëdha në Ballkan. Shqipëria shihej nga Roma si një pikë strategjike për ndikimin e saj në Adriatik. Më 7 prill 1939, Italia pushtoi Shqipërinë. Ushtria italiane zbarkoi në brigje shqiptare dhe brenda pak ditësh vendi humbi pavarësinë politike. Mbreti Zog u largua nga vendi dhe Shqipëria u bashkua me mbretërinë italiane në një formë bashkimi personal. Ky moment do të ndryshonte gjithçka. Pushtimi krijoi një klim ku shumë shqiptar filluan të kërkonin mënyra për të kundërshtuar kontrollin italian. Në këtë situatë u shfaqën grupime të ndryshme politike: nacionalist, monarkist, republikan dhe më vonë komunist. Rrinja dh formimi i Enver Hoxhës. Enver Hoxha lindi në Gjirokastër më 16 tetor 1908, në një familje qytetare. Qyteti i tij ishte një nga qendrat kulturore të jugut të Shqipërisë, me tradita arsimore dhe politike. Ai ndoqi shkollën në Gjirokastër dhe më pas vazhdoi studimet jashtë vendit. Në vitin 1930 fitoi një bursë për të studiuar në Francë, ku u regjistrua në Fakultetin e Shkencave në Universitetin e Montpellier. Megjithatë, ai nuk i përfundoi studimet dhe më vonë shkoi në Paris. Kontakti me Europën e viteve 30 e ekspozoi atë ndaj ideve të ndryshme politike. Ishte një periudhë kur komunizmi, fashizmi dhe lëvizjet nacionaliste po përhapeshin në shumë vende. Pas kthimit në Shqipëri, Enver Hoxha punoi si mësues. Në vitin 1936 u emërua mësues në Korçë, një qytet me tradita të forta kulturore dhe me një atmosferë ku diskutoheshin shumë ide politike. Në atë kohë ai nuk ishte një udhëheqës i njohur. Ai nuk kishte një organizatë të tij dhe nuk ishte ndër figurat më të rëndësishme të jetës politike shqiptare.
por pushtimi italian do të krijonte kushtet që ai të ndryshonte pozicion. Shfaqja e lëvizjes komuniste. Para vitit 1941, në Shqipëri ekzistonin grupe të vogla komuniste, por ato ishin të ndara dhe pa një organizim të unifikuar. Ndikimi i Bashkimit Sovjetik dhe ideologjisë komuniste ishte përhapur në disa vende të Europës, veçanërisht pas revolucionit rus të vitit 1917. Në Shqipëri, disa intelektual dhe aktivistë të rinj u afruan me idetë komuniste, duke parë tek ato një alternativë ndaj regjimeve tradicionale dhe ndaj ndikimit të huaj. Megjithatë, grupet komuniste shqiptare kishin konflikte të brendshme. Disa ishin të lidhura me qytete të ndryshme dhe kishin drejtues të ndryshëm. Në vitin 1941, situata ndërkombëtare ndryshoi ndjeshëm. Gjermania naziste sulmoi Bashkimin Sovjetik dhe kjo ndikoi edhe në strategjinë e komunistëve në Europë. Komunistët nisën të organizonin më shumë rezistencë kundër fuqive të boshtit. Në këtë klim, grupet komuniste shqiptare filluan përpjekjet për bashkim. Krijimi i Partisë Komuniste Shqiptare. Më 8 nëntor 1940 e një u themelua Partia Komuniste Shqiptare. Mbledhja themeluese u zhvillua në Tiranë dhe morën pjesë përfaqësues nga grupet kryesore komuniste. Krijimi i një partie të vetme ishte një moment vendimtar. Për herë të parë, komunistët shqiptar kishin një strukturë të organizuar politike. Enver Hoxha u zgjodh sekretar i përgjithshëm i përkohshëm i partisë. Por pyetja kryesore është, pse pikërisht Enver Hoxha? Në atë kohë ai nuk ishte figura më e njohur komuniste. Kishte persona të tjerë me më shumë eksperiencë në organizimin politik. Megjithatë, disa faktorë ndikuan në ngritjen e tij. Së pari, ai shihej si një figurë që mund të bashkonte grupe të ndryshme. Së dyti, ai nuk kishte krijuar ende shumë armiqësi personale brenda lëvizjes. Së treti, në një kohë kur partia ishte në fazën e organizimit, kërkoi një drejtues që mund të merrte përgjegjësinë politike dhe të zbatonte vijën e partisë. Kështu filloi ngjitja e tij. Lufta për influencë e rezistencë. Pas krijimit të Partisë Komuniste, Shqipëria hyri në një fazë të re. Rezistenca ndaj pushtuesve u bë qendra e jetës politike. Por nuk kishte vetëm një forcë që luftonte kundër pushtuesve. Në vend vepronin edhe organizata të tjera si Balli Kombëtar dhe më vonë forcat zogiste të legalitetit. Secila kishte ide të ndryshme për të ardhmen e Shqipërisë. Komunistët kërkonin një luftë të organizuar popullore dhe synonin krijimin e një sistemi të ri politik pas çlirimit. Ndërkohë, kundërshtarët e tyre kishin frikë se lufta kundër pushtuesve mund të përdorej nga komunistët për të marrë kontrollin e shtetit. Kjo përplasje politike do të bëhej gjithnjë më e fortë gjatë viteve të luftës. Në fillim të viteve 40, Enver Hoxha ishte ende larg të qenit udhëheqësi absolut i Shqipërisë. Ai ishte një figurë që sapo kishte hyrë në skenën e madhe politike. Por historia i dha një mundësi të jashtëzakonshme. Një vend i pushtuar, një shoqëri në krizë dhe një luftë që do të përcaktonte të ardhmen. Nga një mësues në Gjirokastër, ai u kthye në drejtuesin e një partie që brenda pak vitesh do të kontrollonte fatin e gjithë vendit. Në pjesën e dytë do të shohim si lufta kundër pushtuesve e ndihmoi Enver Hoxhën të zgjerojë ndikimin e tij, si u krijua ushtria nacional-çlirimtare dhe si komunistët kaluan nga një grup i vogël politik në forcën kryesore që do të merrte pushtetin në Shqipëri. Lufta, partizanët DH rritja e fuqisë politike. Në vitin 1942, Shqipëria nuk ishte më vetëm një vend i pushtuar. Ajo ishte kthyer në një arenë ku përplaseshin ideologji, interesa politike dhe plane për të ardhmen e vendit. Në sipërfaqe, lufta ishte kundër pushtuesve italian dhe më vonë gjerman. Por në prapasken po zhvillohej edhe një betejë tjetër. Kush do të kishte të drejtën për të udhëhequr Shqipërinë pas përfundimit të luftës? Ishte kjo periudhë që do të përcaktonte fatin e Enver Hoxhës. Një figurë që vetëm pak vite më parë ishte një mësues pa ndikim të madh politik. Tani po shfaqej si udhëheqësi një lëvizje që po zgjerohej me shpejtësi. Konferenca e Pezës DH përpjekja për bashkim. Një nga momentet më të rëndësishme të vitit 1942 ishte konferenca e Pezës, e zhvilluar më 16 shtator. Qëllimi i kësaj konference ishte krijimi i një fronti të përbashkët kundër pushtuesve. Në të morën pjesë përfaqësues nga grupe të ndryshme politike dhe patriotike.
Ideja kryesore ishte që shqiptarët, pavarësisht bindjeve politike, të bashkoheshin për të luftuar pushtimin. Nga kjo konferencë doli Fronti Nacional Çlirimtar, një organizatë që më vonë do të drejtohej kryesisht nga komunistët. Në këtë moment, Partia Komuniste Shqiptare ende nuk ishte një forcë masive. Ajo kishte një numër relativisht të kufizuar anëtarësh, por komunistët kishin disa avantazhe. Ata ishin të organizuar, kishin një ideologji të qartë, kishin një strukturë të disiplinuar, dhe më e rëndësishmja, ata kishin një plan të qartë për marrjen e pushtetit pas luftës. Ndërtimi i ushtrisë nacional çlirimtare. Gjatë viteve 1922-1923, lëvizja partizane filloi të zgjerohej. Në shumë zona të vendit krijoheshin qeta të armatosura që kryenin aksione kundër forcave italiane. Fillimisht këto grupe ishin të vogla dhe të shpërndara, por gradualisht ato filluan të organizoheshin në një forcë më të madhe ushtarake. Në korrik 1943 u krijua shtabi i përgjithshëm i ushtrisë nacional çlirimtare. Kjo ishte një kthes e rëndësishme. Lëvizja komuniste nuk ishte më vetëm një grup politik. Ajo tashmë kishte një forcë të armatosur. Enver Hoxha, edhe pse nuk ishte komandanti ushtarak në teren, kishte rolin kryesor politik brenda lëvizjes. Ai kuptoi se kontrolli i një ushtrie ishte çelësi për kontrollin e së ardhmes politike të Shqipërisë. Rënja e Italisë dëhë momenti i artë për e komunistët. Në shtator të vitit 1943, ndodhi një ngjarje që ndryshoi ekuilibrat në Shqipëri. Italia kapitulloi pas humbjeve në luftën e dytë botërore, por largimi i italianëve nuk solli menjëherë paqe. Në vend të tyre erdhën forcat gjermane naziste, të cilat morën kontrollin e Shqipërisë. Për komunistët kjo ishte një mundësi e re. Ata e paraqitën luftën si një betejë kundër pushtuesve të rinj dhe kërkuan më shumë mbështetje nga popullsia. Ndërkohë, grupet e tjera politike shqiptare filluan të përballeshin me një dilemë të madhe. A duhej të bashkëpunonin me komunistët në luftën kundër gjermanëve, apo të përgatiteshin për betejën politike pas luftës? Kjo dilemë do të sillte përçarje të mëdha. Përplasja e ballin kombëtar. Një nga rivalët kryesor të komunistëve ishte Balli Kombëtar. Balli Kombëtar ishte një organizatë nacionaliste që kishte si synim mbrojtjen e interesave shqiptare dhe krijimin e një shteti shqiptar pas luftës. Në fillim, të dyja palët kishin një armik të përbashkët, pushtuesit, por ndryshimet politike ishin të mëdha. Komunistët kërkonin një revolucion politik dhe një sistem të bazuar në ideologjinë komuniste. Balli Kombëtar kundërshtonte ardhjen e një regjimi komunist. Në vitin 1943 u zhvilluan përpjekje për bashkëpunim, por ato dështuan. Pas kësaj, konflikti mes tyre u thellua. Nga një luftë kundër pushtuesit, Shqipëria po kalonte gjithnjë më shumë drejt një lufte civile politike. Marrëdhëniet e aleat. Gjatë luftës, Britania e Madhe dhe aleatët perëndimor dërguan misione ushtarake në Shqipëri për të mbështetur rezistencën kundër Boshtit. Fillimisht aleatët përpiqeshin të mbështesnin çdo forcë që luftonte kundër gjermanëve. Por me kalimin e kohës, Ushtria Nacional Çlirimtare fitoi më shumë teren dhe organizim. Kjo i dha komunistëve një avantazh të madh. Ata kontrollonin zona të caktuara të vendit dhe kishin një strukturë të centralizuar. Ndërkohë, kundërshtarët e tyre humbnin ndikim për shkak të mungesës së organizimit dhe përçarjeve të brendshme. Hapi i fundit drejt pushtetit. Në vitin 1944, situata ndryshoi me shpejtësi. Forcat gjermane po tërhiqeshin nga Ballkani. Ushtria Nacional Çlirimtare po zgjerohej dhe kontrollonte gjithnjë më shumë territore. Në tetor 1944, qeveria e përkohshme e drejtuar nga komunistët u krijua në Berat. Më 29 nëntor 1944, forcat gjermane u larguan nga Shqipëria dhe vendi u shpalli çliruar. Por ndryshe nga shumë vende europiane ku pas luftës u krijuan qeveri të përbashkëta, në Shqipëri pushteti kaloi në duart e një force të vetme politike. Partia Komuniste Shqiptare, në drejtimin e Enver Hoxhës, ishte tashmë forca më e organizuar dhe më e armatosur në vend. Se u kthye një udhëheqës lufte udhëheqës shteti.
Ardhja e Enver Hoxhës në pushtet nuk ishte rezultat i vetëm një ngjarjeje. Ajo ishte kombinimi i disa faktorëve. Dobësia e institucioneve shqiptare pas pushtimit. Lufta botërore që shkatërroi strukturat e vjetra politike. Organizimi i fortë i Partisë Komuniste. Kontrolli mbi një ushtri të madhe partizane. Dobësimi i rivalëve politik. Por marrja e pushtetit ishte vetëm fillimi. Sfida më e madhe për Enver Hoxhën ishte ajo që vinte pas luftës. Si do të ndërtonte shtetin e ri? A do të lejonte pluralizëm politik? Çfarë do të ndodhte me kundërshtarët e tij? Këto pyetje do të marrin përgjigje në pjesën e tretë. A fitoria e luftës të ka konsolidimi i pushtetit? 1924-1948. Më 29 nëntor 1924, Shqipëria hyri në një epokë të re. Pas 5 vitesh pushtim italian dhe gjerman, lufta kishte përfunduar dhe vendi ishte i lirë nga ushtritë e huaja. Por për shqiptarët, përfundimi i luftës nuk solli fundin e përplasjeve. Në vend të betejës kundër pushtuesve, filloi një betejë tjetër. Lufta për kontrollin e shtetit shqiptar. Në këtë moment, Enver Hoxha nuk ishte më vetëm udhëheqës i një lëvizjeje ilegale. Ai tani ishte figura kryesore e një force politike që kontrollonte ushtrinë, administratën dhe institucionet kryesore të vendit. Por pushteti i tij ende nuk ishte i sigurt. Kishte kundërshtar politik, kishte njerëz që kërkonin një sistem tjetër qeverisjeje dhe kishte edhe aleat të dikurshëm që tashmë shiheshin si kërcënime. Shqipëria pesë luftës, një shtet i shkatëruar. Kur komunistët morën kontrollin në fund të vitit 1944, Shqipëria ishte një nga vendet më të varfra të Europës. Lufta kishte dëmtuar ekonominë, rrugët, ndërtesat dhe tregtinë. Shumë familje kishin humbur njerëzit e tyre. Fshatrat ishin varfëruar dhe vendi kishte mungesë të madhe institucionesh moderne. Qeveria e re përballej me një detyrë të vështirë, rindërtimin e shtetit. Por krahas rindërtimit ekonomik, udhëheqja komuniste kishte një objektiv tjetër: sigurimin e pushtetit politik. Për Enver Hoxhën dhe drejtuesit e Partisë Komuniste, stabiliteti i regjimit ishte prioriteti kryesor. Qeveria e përkohshme DH hapat e parë. Në fund të vitit 1944 u krijua qeveria e drejtuar nga Enver Hoxha. Ajo përbëhej kryesisht nga figura të Frontit Nacional Çlirimtar, i cili tashmë ishte në ndikimin e komunistëve. Një nga veprimet e para ishte riorganizimi i administratës shtetërore. Shumë persona që kishin pasur poste gjatë periudhës së monarkisë së Zogut ose gjatë pushtimeve u larguan nga pozicionet publike. Në vend të tyre u vendosën njerëz që kishin mbështetur lëvizjen partizane. Kjo ishte një praktikë që ndodhi edhe në vende të tjera të Europës lindore pas luftës së dytë botërore, ku forcat komuniste morën pushtetin. Zgjedhjet e vitit 1945. Një moment i rëndësishëm ishte organizimi i zgjedhjeve të para pas luftës. Në dhjetor të vitit 1945 u zhvilluan zgjedhjet për asamblen kushtetuese. Në teori, qytetarët do të zgjidhnin përfaqësuesit e tyre. Por në praktik, situata politike ishte shumë e kufizuar. Fronti Demokratik, pasardhësi i Frontit Nacional Çlirimtar, ishte forca kryesore që mori pjesë në zgjedhje. Partitë opozitare tradicionale nuk kishin mundësi reale për të konkuruar. Rezultati i zgjedhjeve i dha fitoren forcave të drejtuara nga komunistët. Në janar 1946, monarkia u shfuqizua dhe Shqipëria u shpall Republikë Popullore. Kjo ishte një kthes historike. Për herë të parë në historinë shqiptare, vendi po drejtohej nga një sistem komunist. Largimi i kundërshtarëve politik. Një nga karakteristikat kryesore të konsolidimit të pushtetit komunist ishte eliminimi gradual i opozitës. Shumë figura politike që kishin qenë kundërshtar të komunizmit u arrestuan ose u larguan nga vendi. Në vitet e para pas luftës u zhvilluan gjyqe politike ndaj disa prej kundërshtarëve të regjimit. U krijuan struktura të sigurisë shtetërore që kishin për detyrë mbrojtjen e sistemit të ri. Këto masa u justifikuan nga qeveria si mbrojtje ndaj armiqve të brendshëm dhe të jashtëm. Por kritikët e regjimit i kanë konsideruar si fillimin e një periudhe represioni politik. Konflikti e elitat e vjetra. Para luftës,
Shqipëria kishte një shtresë të vogël intelektualesh, tregtarësh dhe figurash politike që kishin ndikim në shoqëri. Shumë prej tyre u përballën me presion nga regjimi i ri. Komunistët besonin se elitat e vjetra ishin të lidhura me sistemin e mëparshëm dhe me interesat e huaja. Për këtë arsye, ata nisën një transformim të thellë të shoqërisë. U ndryshua sistemi ekonomik. U shtetëzuan shumë prona. U kufizua roli i pronarëve të mëdhenj dhe i biznesmenëve privat. Qëllimi ishte krijimi i një shoqërie të bazuar në modelin socialist. Marrëdhëniet e Jugosllavinë. Në vitet e para të pushtetit, Shqipëria kishte marrëdhënie shumë të afërta me Jugosllavinë e Josip Broz Titos. Jugoslavia kishte mbështetur komunistët shqiptar gjatë luftës dhe ndikimi i saj ishte i madh në politikën shqiptare. Shumë këshilltar jugoslav ndihmonin në organizimin e ekonomisë dhe administratës. Por kjo marrëdhënie nuk ishte pa probleme. Brenda udhëheqjes shqiptare kishte debate për shkallën e varësisë ndaj Jugosllavisë. Disa figura mendonin se Shqipëria po humbte shumë pavarësi. Enver Hoxha fillimisht mbështeti bashkëpunimin me Titon, por situata do të ndryshonte shumë shpejt. Përplasja Tito, Stalin ndërhër zgjedhja e Enver Hoxhës. Në vitin 1948, ndodhi një nga ngjarjet më të rëndësishme të historisë komuniste. Udhëheqësi sovjetik Josif Stalin u përplas me liderin Jugoslav Tito. Kjo krijoi një ndarje të madhe brenda botës komuniste. Enver Hoxha zgjodhi të mbështeste Stalinin. Ky vendim pati pasoja të mëdha. Jugoslavia humbi ndikimin mbi Shqipërinë dhe Bashkimi Sovjetik u bë aleati kryesor i Tiranës. Për Enver Hoxhën, kjo ishte edhe një mundësi politike. Duke u shkëputur nga ndikimi jugoslav, ai forcoi pozicionin e tij brenda udhëheqjes shqiptare. Disa figura që ishin parë si më afër Jugosllavisë u akuzuan për tradhti dhe veprimtari kundër shtetit. Kjo solli ndryshime të mëdha në elitën politike shqiptare. Një udhëheqës bëhej i pakundërshtueshëm. Deri në fund të viteve 40, Enver Hoxha kishte arritur atë që shumë pak politikanë shqiptar kishin mundur ta bënin. Ai kishte kontroll mbi partinë, kontroll mbi ushtrinë, kontroll mbi institucionet shtetërore dhe kishte larguar shumicën e rivalëve politik. Por ky ishte vetëm fillimi i një epoke që do të zgjaste për dekada. Në vitet që do të vinin, regjimi do të bëhej gjithnjë më i centralizuar. Kontrolli mbi shoqërinë do të rritej. Politika e jashtme e Shqipërisë do të ndryshonte disa herë, dhe vendi do të hynte në një periudhë izolimi të thellë. Udhëheqësi absolut. Izolimi dhe trashëgimia e regjimit. Në fund të viteve 1940, Enver Hoxha tashmë nuk ishte më thjesht udhëheqësi i një partie politike. Ai ishte kthyer në figurën qendrore të shtetit shqiptar. Pas eliminimit të rivalëve politik dhe forcimit të kontrollit mbi institucionet, sistemi i ri filloi të merrte formën e një regjimi ku pushteti ishte i përqendruar në duart e një partie të vetme. Por ajo që do ta karakterizonte më shumë periudhën e gjatë të qeverisjes së tij, do të ishte një kombinim i tre elementeve: kontrolli i brendshëm i shoqërisë, kërkimi i aleancave ndërkombëtare dhe izolimi gradual i Shqipërisë nga bota. Një shtet i ndërtuar sipas modelit komunist. Pas vitit 1948, Shqipëria filloi të ndiqte gjithnjë më shumë modelin sovjetik. Ekonomia u riorganizua sipas parimeve socialiste. Fabrikat, ndërmarrjet kryesore dhe një pjesë e madhe e pasurisë private kaluan nën kontrollin e shtetit. Në fshat filloi procesi i kolektivizimit, ku tokat private u bashkuan në kooperativa bujqësore. Qeveria argumentonte se ky sistem do të sillte barazi dhe zhvillim. Në disa fusha u arritën ndryshime të rëndësishme. U ndërtuan shkolla të reja. U rrit numri i njerëzve që dinin shkrim e këndim. U krijuan industri që Shqipëria nuk i kishte pasur më parë. Por këto zhvillime u shoqëruan edhe me kufizime të forta politike dhe ekonomike. Kulti i figurës së Enver Hoxhës. Me kalimin e viteve, figura e Enver Hoxhës u vendos në qendër të jetës politike. Propaganda shtetërore e paraqiste atë si udhëheqësin që kishte shpëtuar vendin nga pushtuesit dhe që po ndërtonte një shoqëri të re. Fotografitë e tij shfaqeshin në institucione, shkolla dhe vende publike. Fjalimet dhe shkrimet e tij publikoheshin gjerësisht.
Kritika ndaj udhëheqësit ose ndaj Partisë së Punës së Shqipërisë nuk lejohej. Ky sistem krijoi një atmosferë ku vendimarrja politike varej nga një rreth shumë i ngushtë drejtuesish. Prishja e Bashkimin Sovjetik. Pas vdekjes së Stalinit në vitin 1953, Bashkimi Sovjetik filloi një ndryshim të politikës së tij. Nën drejtimin e Nikita Hrushovit, Moska nisi procesin e njohur si destalinizim, duke kritikuar disa nga praktikat e periudhës së Stalinit. Kjo krijoi tensione me Enver Hoxhën. Udhëheqësi shqiptar nuk pranoi ndryshimet që ai i konsideronte si largim nga rruga komuniste. Përplasjet u thelluan dhe në vitin 1960 e një marrëdhënie diplomatike me Shqipërisë dhe Bashkimit Sovjetik u ndërpren. Për Shqipërinë kjo ishte një kthes e madhe. Vendi humbi një aleat të fuqishëm ekonomik dhe ushtarak, por Enver Hoxha zgjodhi një rrugë tjetër. Afrimi e Kin. Pas ndarjes me Bashkimin Sovjetik, Shqipëria u afrua me Republikën Popullore të Kinës. Për disa vite, Kina u bë aleati kryesor i Shqipërisë. Ndihma kineze kontribuoi në disa projekte industriale dhe ekonomike, por edhe kjo marrëdhënie nuk zgjati përgjithmonë. Në fund të viteve 1970, pas ndryshimeve në politikën kineze, Shqipëria u shkëput edhe nga Pekini. Kështu, vendi mbeti pothuajse plotësisht i izoluar ndërkombëtarisht. Shqipëria dh politika e izolimit. Një nga tiparet më të njohura të regjimit të Enver Hoxhës ishte izolimi. Qeveria shqiptare besonte se vendi duhej të mbrohej nga ndikimet e huaja. Kontaktet me botën e jashtme ishin shumë të kufizuara. Udhëtimet jashtë shtetit kontrolloheshin rreptësisht. Media ishte nën kontrollin e shtetit. Informacioni nga jashtë ishte i kufizuar. Shqipëria u bë një nga vendet më të mbyllura në Europë. Një simbol i kësaj politike ishte ndërtimi masiv i bunkerëve në të gjithë vendin, si përgatitje ndaj një sulmi të mundshëm që udhëheqja besonte se mund të ndodhte. Persekutimi politik dh kontrolli shoqëror. Gjatë regjimit komunist pati arrestime, internime dhe dënime ndaj personave që konsideroheshin kundërshtar politik ose kërcënim për sistemin. Sigurimi i shtetit ishte institucioni përgjegjës për kontrollin dhe ndjekjen e kundërshtarëve. Shumë familje u prekën nga politika e ndëshkimit kolektiv. Njerëz të arsimuar, ish funksionar, klerik dhe persona të dyshuar për qëndrime kundër regjimit u përballën me pasoja të rënda. Në vitin 1967 regjimi ndërmori edhe një nga fushatat më të ashpra kundër fesë. Shqipëria u shpall zyrtarisht shteti i parë ateist në botë. Objektet fetare u mbyllën ose u kthyen në përdorime të tjera. Vitet e fundit të regjimit. Në vitet 1980, Shqipëria po përballej me vështirësi ekonomike. Izolimi kishte kufizuar zhvillimin. Mungonin teknologjitë moderne dhe shkëmbimet tregtare me botën. Megjithatë, udhëheqja vazhdonte të mbronte politikën e saj. Enver Hoxha vdiq më 11 prill 1985, pas një periudhe të gjatë me probleme shëndetësore. Pas vdekjes së tij, drejtimin e vendit e mori Ramiz Alia, por sistemi që ai kishte ndërtuar filloi gradualisht të dobësohej. Trashëgimia e Enver Hoxhës. Figura e Enver Hoxhës vazhdon të jetë një nga temat më të debatuara në historinë shqiptare. Mbështetësit e tij përmendin disa arritje: zhvillimin e arsimit, industrializimin, ndërtimin e institucioneve shtetërore, ruajtjen e pavarësisë politike nga fuqitë e huaja. Kritikët e tij theksojnë mungesën e demokracisë, izolimin ndërkombëtar, kontrollin mbi lirinë e shprehjes, represionin politik dhe vuajtjet e shumë familjeve. Vlerësimi i periudhës së tij mbetet i ndarë edhe sot, por një fakt është i padiskutueshëm. Enver Hoxha ishte figura që dominoi politikën shqiptare për më shumë se 40 vite dhe ndikoi thellësisht në mënyrën se si Shqipëria u zhvillua, u izolua dhe më pas ndryshoi pas rënies së komunizmit. Nga një mësues i ri në Gjirokastër, të udhëheqësi një prej regjimeve më e gjata komuniste në Europë, rruga e Enver Hoxhës ishte një nga historitë më të mëdha dhe më të diskutueshme të shekullit 20 shqiptar.